Muaj gushti çdo vit ka shënuar fluks në linjet e tragjeteve që kanë si piknisje Italinë. Mbi 139.000 udhëtarë me afro 34.000 autovetura kanë shfrytzuar tragjetet e linjës nga porti i Durrësit gjatë periudhës 1 deri në 15 gusht. Nga të dhënat operative të autoritetit portual, mësohet se afro 96.000 udhëtarë kanë mbërritur në portin më të madh të vendit, nga portet e Barit, Anconës dhe Triestes. Bashkë me ta, në qytetin bregdetar kanë zbritur edhe 23.543 autovetura, saktësojnë burimet e sipërcituara. Ndërkaq, në të njëjtën periudhë, 43.157 udhëtarë të tjerë me 10.249 autovetura janë nisur nga Durrësi drejt porteve të Italisë. Nga të dhënat operative, për datat 1 deri në 15 gusht, mësohet se tragjetet kanë transportuar edhe 2.849 kamion dhe trailer me mallra të ndryshme. Gjatë zonit veror, një numër i lartë bashkëdetarësh që punojnë dhe jetojnë në vende të ndryshme të Bashkimit Evropian, zgjedhin të rikthehen për të kaluar pushimet pranë të afërmve. Një herësh, shtetas të huaj, kryesisht nga shteti fqinj, Italia, janë drejtuar vendit tonë për të pushuar gjatë stinës së nxehtë.